Qeveria e skandaleve, e korrupsionit edhe e krimit, sigurisht që vendosi edhe një rekord të ri, ku si pas lajmeve më të fundit, ja ku e kemi vendin ton, në krye të listës së vendeve të cilat duhen mbajtur në monitorim për çështje fiskale. Pra është një rikthim i monitorimit që është vendosur nga vendet antare të bashkimit Europian. Në këtë list, nga kontinenti ynë është vetëm Turqia, që dihet që ka problemet e saj me bashkimin Europian, dhe sigurisht është një list me Shqiprin edhe me Vietnamin, në fund. Ky është procesi integrimit Europian, dhe këto janë edhe përgjigjet që merë Edi Rama për zhytjen e vëndit, të shtetit dhe të ekonomisë në rrugën e paliqëmëris, në rrugën e mungesës transparencës, në rrugën e informalitetit, në rrugën e pastrimit të parave dhe në rrugën e vetë shpopullimit të Shqipërisë. Erneta Shevroja, televizioni ABC News. Zoti Meta, pak më përpara, Zoti Berisha deklaroi edhe publikisht që do të zhvillojë një protestë më datën 3 mars. Pyetja ime është, a do të merrni ju pjesë në atë protest, duke qenë se do të zhvillohet në një ditë specifike dhe shumë të rëndësishme për demokratët, ku gjykata e apelit do të shqyrtoj kërkesën. Çështja e Partisë Demokratike nuk është çështje e demokratëve. Është çështje e vetë demokracisë. Është çështje e pluralizmit politik. Është çështje e shpartallimit të grushtit të shtetit, që është i procesi nisur shumë herët. Pra prej vitesh përmes asaj që i kemi shpjeguar që është Rama Forma. Rama Forma, më thjesht, është drejtësia e Surrelit. Edhe drejtësia e Surrelit urdhëron atë kancelarin e gjykatës që mori vendimin gjykatësi, shumë të argumentuar edhe që keni parë dhe u publik, që të mos regjistroj vendimin e gjykatësit në regjistër. Kjo është drejtësia e Surrelit. Shqiptarët në datën 3 mars duhet t'i japin mesazh të qartë të gjithë gjykatësve, të gjithë prokurorëve të mos bëhen bedela të Edi Ramës dhe të McGonigalve. Se atë e ka përdorur dhe këtuaj për të takuar prokuror, për të takuar gjyqtar, për të vizituar institucionet të drejtësisë, gjojën e emër të FBI-s, gjojën e emër të Shtetet Bashkuara të Amerikës. Prandaj në datën 3 mars, pas asnjë diskutim, jemi në solidaritet plot me Partinë Demokratike, me demokratët anëmban Shqipërisë dhe jemi të sigurt që në 3 mars janë në solidaritet plot edhe gjithë socialistët me këmbëtok, patriot, qytetar që kanë bindjet e tyre politike, po që duan normalitet në vend, edhe të cilët kërkojnë edhe ata llogaridhënie, sepse nuk vjen vetëm taksat e opozitarëve, vjen taksat e gjithë qytetarëve shqiptar. Ky korrupsion pasi diskutim ka goditur të gjithë shoqërinë në të gjithë segmentet e saj, ka goditur shumë ashpër shtresën e mesme me qëllim për ta asgjësuar atë, ka rritur varfrinë, sepse kjo është arsyeja që një mësues në Shqipëri merr 4200 euro në vit. Një mësues malinzi fqinj merr 9900 euro në vit. Është një dallim skandaloz dhe i papranueshëm. Sepse këtu rrugët e rilindjes kushtojnë shumë herë më shtrenjtë jo se në Malzi, se në Serbi, po edhe se në Greqi e në vendet e Bashkimit Evropian për shkak të korrupsionit të Edi Ramës. Razila Muslima nga Euronews Albania. Zoti Meta, ju keni folur shpesh për çështjen me McGonigal, madje keni akuzuar kryeministrin Rama se ka arritur të korruptoj ish agentin e lartë të FBI-s Charles McGonigal përmes personit A të njohur në akt padi ose njohur ndryshe si Agroneza. Ndërkohë së fundmi në media është publikuar një foto e juaja duke dërkuar së bashku me zotin Neza dhe me ish agentin Mark Rosini. Cila është njohja apo marrëdhënia juaj me zotin Neza dhe zotin Rosini?
Atere mund t'ju them me shumë kënaqësi edhe transparencë. E para, nuk jam unë që kam akuzuar zotin Rama për çështjen me Gonikal. Kemi të bëjmë me akuza nga drejtësia amerikane, ku ai përmendet 14 herë me emër. Përmendet ai, përmendet edhe bashkëpunëtorti. Së dyti janë mediat më të mëdha në Shtetet e Bashkuara edhe në botë, të cilat me shumë përgjegjësi kanë raportuar deri tani, ku bëhet shumë e qartë që kjo ka qenë një aferë korruptive dhe ku bëhet shumë e qartë që kjo aferë korruptive është udhëhequr nga ana e Edi Ramës me qëllim përdorimin e paligjshëm, ndikimin e paligjshëm të këtij zyrtari të lartë të FBI-s për të goditur opozitën në Shqipëri dhe kundërshtarët politik të Edi Ramës këtu. Kjo është mëse e qartë. E keni te New York Times, e keni te Washington Post, disa herë, e keni te CNN, e keni gjithandej. Së fundi prapë Washington Examiner, që është një media shumë prestigjioze, ekspozoi atë që dihej dhe që përflitej në përmasa të tjera, dhe ose atë që unë më parë e quajta si biznesin e tyre non gratave, që Edi Rama bashkë me bashkëpunëtorët e tij dhe së bashku dhe me personin fjalë kthyen në një ndër bizneset më të mëdha vitet e fundit në Republikën e Shqipërisë, duke spekuluar me letra të cilat ishin një mashtrim i organizuar prej tyre. Edhe sipas gjitha të dhënave, personin fjalë i cili kishte akses në listën e njerëzve nga Rusia që ndiqeshin apo që ishin në sankcione apo në vëzhgim për ta, u jep të këtyre mësi këta i qonin me sa duket me porositet Edi Ramës, një listë me shqiptarë, dhe ishte emin Sergej edhe avin dhe emin Hasan. Edhe me bullën e institucionit e tjerë, printon të jep të këtyre dhe këta vinin këtu me porosin Edi Ramës, si që tashmë gjithë Tiranën në kjo dijet, po jo vetëm në Tiranë, edhe piketonin si përmarës, përfaqësues të botës medjave për të bërë presion në mënyrë që ata të hynin negociata dhe kuptohet në këmbim të shpërblimeve të hiqnin emrat e tyre nga kjo listë spekulative. Dhe në qendër gjithsej loje, pa dyshim që ishte Edi Rama, sepse kjo e ka kthyer në artët e gjobitjen e pashpirtë dhe të shumë fishtë, sidomos atyre që mban më afër, kuptohet duke thënë që se keni nga unë, e keni nga më tanë oqeanit. A, fotoa. Çdo njeri në Republikën e Shqipërisë, çdo foto që ka me mua, do të thonë që nga fëmijëria ime, është i lirë ta publikoj, por edhe për foton në fjalë, duhet keni parasysh se është një foto që daton 10 vjet përpara, kur unë kam qenë në detyrën e kryetarit të kuvendit.